Gala, ju si gjithë të tjerat, në kryeqendrën e elitës botërore sikundër është cilësuar Parisi, aty ku si çdo vit edhe në fillim të 2019-s, u mbajt për të 42-tin vit, edicioni i më të mirëve në ndarjen e çmimeve të përvitshme, të fushave të ndryshme. Personalitete nga fusha të ndryshme, figura të njohura dhe të suksesshme nga gjithë bota u mblodhën në natën gala të çmimeve për më të mirët. Është rasti të theksojmë si një tjetër personalitet shqiptar nderohet me këtë çmim të rëndësishëm, sikundër çdo shqiptar i suksesshëm në botë. Biznesmeni i njohur shqiptar Kadri Morina, presidenti i grupit Eurosig Insig Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, në pranitë më të mirëve u vlerësua me çmimin si biznesmen i suksesshëm, në ndihmë të njerëzve në nevojë dhe gjithashtu në fushën e filantropisë. Çmimi i zotit Morina ju dorëzua nga kryetaria e bashkisë së Parisit. Marrjen e këtij çmimi kaq të rëndësishëm për të, biznesmeni Morina e konsideron një privilegj, pasi ky çmim më parë u është dhënë edhe mjaft personaliteteve me emër në botë. Në fakt këtë çmim është një çmim i radhës shumë marr, pasi ka marrë shumë çmime të vlerësuara nga shumë organizata në këto qytete jo vetëm europiane apo të botës, por ky për mua është një privilegj shumë i veçantë, pasi këtë çmim e marr nga një organizatë vlerësuese prej 40 që ka 43 vjet këtë aktivitet, dhe me këtë çmim janë ndëruar personalitete shumë të njohura botërore, siç është presidenti Reagan, Lady Diana, Gianni Agnelli e shumë figura të tjera të akademisë, fushës, shkencës, sportit, kulturës dhe të gjitha fushave të tjera. Kjo është vetëm një detyrim për mua, për bizneset e mia dhe sukseset e mia që kam arritur deri tani, që akoma me tutje, kupton, unë të vetë detyra vetës që të jem në avangard me kohën dhe me jetën. Ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Francë, Dritan Tola, e cilësoi biznesmenin Morina si pioner të kapitalizmit shqiptar dhe tha se figura të tilla i duhen Shqipërisë. Këtë vit çmimi ndër të tjera ju dha dhe një shqiptari, siç e tham, zotit Kadri Morina, i cili nga një anë është përfaqësues i shquar i botës biznesit në Shqipëri, po me aktivitetet e tij dhe në botë. Përfaqësues, le të themi, një nga pionierët e kapitalizmit shqiptar, por kapitalizëm me fytyrë njerëzore, me fytyrë humane, pikërisht për shkak të aktiviteteve që ai ka zhvilluar dhe në fushën sociale, veçanërisht në ndihmë të fëmijëve në nevojë, por edhe në fusha të tjera. Në këtë kuptim, mendoj se është krenari, le të themi, për ne apo për komunitetin shqiptar në Francë, që personazhe, personalitete të këtilla nderohen me këtë çmim për veprimtarinë e tyre, pra një farë mënyrë shpërblehen nga ana morale për kontributin që kanë dhënë, por nga ana tjetër shërbejnë dhe për rritjen e imazhit të Shqipërisë dhe të shqiptarëve në vende të mëdha, veçanërisht si Franca, vendi i madh kulture, por në këtë kuptim është një ngjarje vërtet e veçantë dhe unë patë rastin ta uroj dhe zotin Morina për këtë, siç patë rastin ta urojnë edhe personalitetet të tjera franceze që ndodheshin sonte në këtë mbrëmje gala. Pjesëmarrës në të njëjtin event, vlerësime për biznesmenin Morina shprehen edhe personalitete të tjera akademike dhe lektor, si në fushën e edukimit dhe kërkimit shkencor, edhe në fusha të tjera. Është një kënaqësi e madhe që unë sot mora çmimin e filantropisë dhe uroj që ky event të zhvillohet edhe në Shqipëri. Çmimi The Best është një çmim prestigjioz. Unë jam një biznesmen i ri dhe ndihem i privilegjuar që e mora këtë çmim në krah të miku tim nga Shqipëria, Kadri Morina. Fakti që u vlerësua në këtë mbrëmje gala një biznesmen shqiptar nuk ishte si të shpëtonte retorikës së antarit të Akademisë së Shkencave të Parisit, Jean-Marie Rouard. Nuk ka adër të vlerësimeve edhe një emër i njohur në fushën e letrave, sikundër është shkrimtari shqiptar me famë botërore Ismail Kadare. Sot është një nga mbrëmjet më të veçanta në Paris. Unë kam takuar edhe shkrimtarin Ismail Kadare nga Shqipëria. Kadare është shkrimtari më i mirë në Shqipëri. Vlerësoj zotin Morina për kontributin e tij të dhënë dhe figura të tilla na duhen gjithmonë. Mbrëmja gala, e cila zgjati për më shumë se 4 orë, u shoqërua edhe me zhvillimin e një ankandi, ku me shumën e blerjes së një unaze të ardhurat, do të shkojnë në ndihmë të fëmijëve sirian. Pas fitimit të çmimit për bamirësi dhe filantropi, një tjetër donacion
u bë nga biznesmeni shqiptar Kadri Morina. Ai ishte blerësi që ofroi shumën më të lartë për vlerën e kësaj unaze, gjest i cili u vlerësua edhe nga lektorja franceze Sylvie Marshall. Unë do kisha shumë dëshirë që çmime The Best të vinin edhe në Shqipëri. Kjo darkë ishte shumë interesante pasi Zoti Morina bëri një donacion për bamirësi, bleu një unazë në Ankand, e cila ishte një akt i mirë fillt bamirësie. Mbrëmja vjoj në tingujt e muzikës franceze në violin dhe kitarë, ndërsa undane dhe të tjera çmime. Nuk mund të mungoni në këtë event kaq të rëndësishëm aktoria franceze Mia Fryen dhe modelja Patricia Contreras, të cilat theksuan rëndësinë e këtij eventi, të kthyer në një traditë të përvitshme në Paris. I come every year. Unë vij çdo vit në këtë event të rëndësishëm, i cili falenderon njerëz të cilët kontribuojnë në vende të ndryshme duke ndihmuar njerëzit në nevojë. Iniciativa të tilla janë të domosdoshme dhe evente të tilla duhet të zhvillohen gjithmonë. Prej dy vitesh unë jam pjesë e këtij eventi të mrekullueshëm. Në këtë event takon persona të rëndësishëm të biznesit, artit dhe kulturës. Për presidentin e Eurosik dhe INSI Kadri Morina, kontributi i tij në fushën e biznesit që nuk ndalet me fitimin e këtij çmimi, por do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Ai ka nisur që herët në fillim të viteve 90, aktivitetet e biznesit të tij, që tashmë janë të suksesshme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon. Morina numëron disa çmime të fituara, si çmimin Sokrates në samitin botëror të biznesit në Oxford, vlerësimi nga familja mbretërore spanjolle për kontributin e tij në fushën e biznesit dhe angazhimin e tij për promovimin e tolerancës fetare në Shqipëri, si dhe shumë çmime të tjera. Presidenti i Eurosik dhe INSI Kadri Morina shprehet se në fokus të veprimtarisë së tij do të jenë edhe ndihmesa për personat me aftësi të kufizuar.